Mirëmëngjes, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit, është e mërkurë sot 25 nëntor 2020 dhe tani do të tregojmë një histori e cila nuk është fort e lehtë. Për të përcjellë, kemi të ftuar në studio zotin Afrim Osmani, profesor, pedagog. Mirëmëngjes, i dashur, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, më shtemini. Covidi ka 1001 këndvështrime, ka 1001 ndollira për të rrëfyer. Për kjo që i ka ndodhur familjes tuaj është me vërtet shumë e rëndë. Dy vëllezërit tuaj, zoti Afrim, për 24 orë ikën njëri pas tjetrit. Dhe thjesht ta tregosh është e rëndë, jo më ta përjetosh. Në pikpamjen jo vetëm të dhimbjes, por ma merr mendja në momentin kur ka nisur kjo historia e pandemisë, gjithë ju keni menduar një gjë që kemi menduar edhe ne të tjerë, mëse ne nuk do na prekë apo jo. E vërteta kjo është edhe normalisht edhe momentet që po kalonin dy vëllezërit e mi këtë smundje, asë që mendoj, pavarësisht se unë e kam thënë, njëri vëlla ishte edhe me luqemi kronike, pra ishte pak e rëndë në momentin që e morën vesh që është me këtë smundje, me Covid dhe Por, a i pati simptoma të leta, jo pa kollë të fortë, pa asnjë gjë, dhe një farë mënyre, në fazën e parë, ishte ajo shpresa që mundet dhe t'ja kaloi lehtë. Por, vllai tjetër, Astriti, pati një kollë të fortë, dhe me gjitha të në asnjë sekondë, nuk mendoj dhe nuk perceptoj që kjo do t'ju merte jetën. Ishte shumë e rëndë, dhe në një farë mënyre ka një gjë dhe unë jam këtu për të thënë, ka një gjë që shumë veta, si kur si isha dhe unë, nuk e din fazën e kalimit të smundjes dhe nuk përballen çdo ditë me gjëra të reja dhe në një farë mënyre nuk janë një hap para me smundje dhe këtu qëndron edhe thelbi. Do duhet të dish dhe do duhet të kesh gjithë informacionin e dur aq sa është në të moment, aq sa mundet të bëhet, dhe në një farë mënyre ti paraprish aq sa ke dorë, dhe në një farë mënyre këtu individi, kur fillon dhe rëndohet, ka shumë pak në dorë, ose as pak, por ideja është që smundja precipiton, sidomos këtu në Shqipëri precipiton shumë shpejt, dhe mund të ndodhi, si kurse unë e kam parë, mund të ndodhi që mund të iki dhe brënda dy ditve, dhe këtu ka një pikpytje shumë të madhe. Këtu fillon një pikpytje shumë e madhe, sepse po të qikosh rastet në perëndim, janë të dy natyrave, ose janë moshat më dha, ose moshat më gjashtëdhjeçare, apo janë mosha me një historik shumë të madhë smundi, ose me një organizëm që është në mjekim, ka komplikacione, etjera, kurse në Shqipëri ndodhë shumë shpesh kjo rënja e me një hershme për 3-4 ditë, për 2 ditë, dhe ti je në një situatë që iku. Tani, kur ndodhën këto lloj fatkesish, në përgjithësi njerëzit që mbeten pas, në basi bëjnë përcjellën e fundit, kalojnë një periudhë shumë gjatë reflektimi. Dhe në këtë periudhë reflektimi, në përgjithësi duan të largojnë vdekjen duke e parë shkakun e saj t'i ku gjetëkë. Mënyra si janë trajtuar, mënyra si janë kuruar, protokollet e ku e dihon se qëfar. Ndërsa, autoritetet në përgjithësi, kur raportojnë vdekje, nxitojnë të thonë që kishte smundje shoqëruese. Ju e thatë që njëri vëlla vuante nga leuqemia dhe mund të bëjmë një krahasim për fatkeq fatal me zotin Koço de Vole, për shumë. Ndërsa, për vëllain tjetër nuk e përmendet një gjë tillë. Juve si është shpjeguar vdekja, sepse edhe në pikpamjen etike, vdekja duhet shpjegohet, apo ja? Besoj se pyetja jote shkoi në plagë. Problemi është që këtu, pikrisht në atë ditë që do duhej të merrej më shumë informacion, të merrej më shumë për rastin, pikrisht në atë ditë u hoqën dhe koordinatorët. Me i fjalë bllokimi informacionit. Është i jashtëzakon, kjo një edhe në drejtim, kjo një edhe në leadership. Normalisht, kur ti blokon informacion, që nga i moment ti mund të orientosh gjithë pasojën si të duashti. Dhe këtu fillon një problem
si mundet ti bllokosh informacionin? Çfarë do t'i thuash? Çfarë do t'i thuash ti nesër familjarëve? Kjo është minimalja që ti të kuptosh çfarë ndodhi. Është minimalja që ju bë protokolli i dur në kuptimin, sepse në këto momente të gjithë e dim që nuk ka një protokoll të sa, si në fillim të mjekimit, edhe në proces. Por, arsyeja që unë jam këtu dhe e them me fortë, është pikërisht pjesa e menaxhimit. Kush janë ata që marrin pjesë në këtë kur fillon komplikimi? Pse për 2 ditë ai shkon direkte dhe humbet jetën? Çfarë është kjo? Tek televizioni juaj po shikoja doktorin që ishte në Britani, doktori shqiptar, mm-hmm. i cili tha, edhe e përmendi që ndodh që në Shqipëri e kam dëgjuar që ikën dhe për një herë ose më saktë ndodh që japin komplikacione dhe gjëra fare të thjeshta dhe bile mund të ishte edhe rasti i astritit. Ai tha këtë gjë që një ibuprofen, një person që ka probleme me veshkat mund t'i japi arrest veshkash. Dhe astriti kishte mund të ishte edhe një gjë e tillë që dikur është mjeku, jo se ishte një problematik, dikur është mjekuar dhe në veshka. Dhe kush ishte ky doktor që do të kishte kohën, durimin, qetësinë dhe personalizimin që të kishte mundësinë ta shikonte këtë gjë kaq të thjeshtë. Pra mund të ketë ndodhur, nuk e di çfarë ka ndodhur. Po mund të ketë ndodhur ai doktori tha edhe një gjë tjetër, që edhe në momentet që jepet është ishte një ilaç tjetër, që ishte mjekuar dhe ai vet, dhe edhe në momentet që jepet ky ilaç, brenda 5 orës duhet të monitorohet me elektrokardiogram, sepse jep një aritmi vdekje prurse. Astriti shkoi 180 aritmia. Kush më siguron mua që astritit nuk i është bërë, që është bërë mjekimi i dur dhe që është parë, natyrisht mund të ndodhi humbja jetës. Por ama gjithë ky mjekim dhe ky për 2 ditë shkon direkte drejt fundit pa kuptuar asgjë, ne pa ditur asnjë gjë. Prandaj un kam denoncuar me forcë sepse në Shqipëri ndodh një fenomen dhe kjo zakonisht është në jetën publike. Ndodh një fenomen që menaxhohet në modelin triqe mos e kput. Në modelin që të gjithë janë gati për të suportuar një menaxhim gati klanor. Pra një menaxhim janë gati për t'ia dalë deri në fund me shefin, me këtë, me atë, për ta mbajtur deri në një situatë, merret përsipër i gjithë menaxhimi nga drejtuesit në një kohë kur s'ka vizion, në një kohë kur nuk ka një dritë në fund tunelit dhe tek e fundit fare nuk ka konsult, nuk ka të gjithë mjekët të marrin pjesë në gjithë këtë luftë kaq të madhe dhe të përfshihen. Kush është ai që do t'i përfshijë? Kush është personi dhe kush është personi që e bën tani? Që të gjithë a kishte astriti një doktor veshkash, një doktor që u thirr në ndim dhe ju mor një mendim? Unë nuk di asgjë. Çfarë u bë? Si u veprua? Pra, ju nuk e keni të qartë se cili ishte grupi mjekve që u mor me këtë histori, sepse normalisht, sidomos kur njerëzit janë të prekur dhe nga sëmundje të tjera, qoftë kardiake, qoftë natyrave të tjera, duhet të jetë kardiologu aty për shembull, ose duhet të jetë një tjetër mjek, neurologu ose ku e diun se çfarë. Nuk është vepruar në grup, janë trajtuar njerëzit me një protokoll standard, apo këtë informacion nuk se keni fare? Se kam fare si informacion, dhe jo vetëm që se kam fare, por nuk kam as një djeni të precipitimit, pra u blokua gjithçka, megjithse se cili përpiqet nga gjitha ishte filozofia e blokimit e para. Si u blokua, se nuk e kuptoj. Blokohet informacioni, u hoqën dhe koordinatorët. Pra dhe koordinatorët të japin informacion. Ju than vdiqen, po se si, i ka rën pulsi, jemi në kohë, unë ja kam thënë dhe herë tjetër, pa ne morëm, kontaktuam, sapo morëm vesh që po rëndohet nga pyetje ansore, morëm dhe bëm gati brënda 20 orëve avionin për t'ikur në Turqi. Por a i precipitoj, pra nuk pati mundësi as 20 orë, precipitoj dhe shkoj në vlerat fundore tjetës. Se, si? E zëm se mund këtë ndodhur për shkaket të cilat nuk kanë lidhje fare me mjekët. Po, pse nuk thuet? Pse nuk thuet kjo situatë? Kjo situatë është tërsisht mister të këti gjithë. Dhe jo pa qëllë. E para
ndodh në Shqipëri, ndodh sepse shpesh jemi përballë faktit që thonë po kjo situatë ja numri vdekjeve dhe jashtë, kjo gjë po ndodh dhe jemi mësuar që të pranojmë status quo. Të pranojmë atë që ndodh, fatalitetin dhe ajo që ndodh dhe jashtë. Jo, nuk është e vërtet. Jashtë japin informacion. Jashtë nuk e bllokojnë informacionin. Jashtë nuk ndodhin kështu për 2 ditë, ndodhin në fillim të pandemisë. Jemi pas 7 muajsh. Kemi një informacion shumë të gjerë në lidhje me problemin. Dhe edhe çfarë është më e rëndësishme nga të gjitha, ne kur jemi të mërzitur dhe nuk ham. Dhe na ndoshta fillojnë problemet dhe jo aty rënja është e psikologjike, është e jashtëzakonshme. Dhe imagjinoje ti kur shikon që ti po shkon, po ikën drejt fundit, sepse njeriu e kupton dhe nuk asnjëri nuk po vepron, nuk po thuhet, nuk çfarë po ndodh, nuk ke një doktorin, ata veprojnë me shpejtësi, veprojnë me vrap, ikin me vrap, sepse nuk kanë, unë e kam thënë dhe herë tjetër, mjekët janë gati në kufi të heroive që punojnë. Nuk është tek mjekët. Mjekët janë të jashtëzakonshëm, është tek drejtimi, tek filozofia e drejtimit. Do duhet të zbritet, siç ndodh në raste të jashtëzakonshme, do duhet të zbritet në terren dhe të drejtohet në formën e gjithë përfshirjes së të gjithë aktorve që marrin pjesë dhe rasti konkret të gjithë mjekve kryesor të cilët, sepse te kjo smundje të Covidi, problemi është pasoja. Shumica atyre që humbin jetën, po thuaj se nuk kanë më Covid. Zoti Osmani, gjatë periudhës që vëllezërit tuaj të ndjerë kanë qenë në spital, ju keni pasur komunikim me ta, ndoshta nëpërmjet telefonit, apo ka qenë e pamundur, thuaj se zero ky komunikim? Kam pasur me Astritin deri në 2-3 ditë para ndodhjes së kësaj gjëje dhe pikërisht Astriti ishte një natyrë që ishte shumë i orientuar nga informacioni, nga realiteti, pra i kishte shumë të qartë gjëra dhe e kuptova, kishte një rënje totale. Ishte një rënje, gjë që ishte njeriu ndoshta më energjiku, më optimist, kishte një rënje totale dhe ajo mua më bëri, më mërzitë në mënyrë të jashtëzakonshme dhe përptora gjitha mënyrat e spitalit, merja vesh, më në fund, ku di një infermiere pas shumë lloje njohje kontakte, më thotë shumë mirë ka marr veten e tjera fjali që kuptohet pa thën asgjë që ka lidhje me të vërtetën, pa thën asnjë informacion i cili duhet të jetë. Dhe mjeku duhet thotë këtë gjë. I ftohtë nuk është e rëndësishme. Natyrisht mjeku është mjek dhe nuk do të suportoj emocionalisht tërësi e tjera me radhë të afërmin. Problemi është që ka tregus mjekësor dhe jemi në këtë fazë. Jemi në këtë fazë, ne mund të bëjmë, e kam thënë dhe televizion tjetër, ne mund të bëjmë këtë gjë. Deri këtu mund shkojmë dhe do procedojmë në këtë mënyrë. Ama ti kupton se çfarë po bëhet dhe si po mjekohet personi ju. Dhe besoj se kjo është minimale. Dhe tash nuk ka një përfshirje, ti e kupton që kupton një gjë, që ne vazhdojmë mbetemi në emergjencë. Pra ne jemi në emergjencë dhe aty unë jam i sigurt që nëse mjekët më dëgjojnë, thon çfarë po thot? Ne s'po kemi mundësi të mendojmë. Jo më, po pa tjetër që është kështu, sepse nuk ka një menaxhim, nuk ka një shtrirje të gjithë problemit, i cili rast pas rasti, pra duhet të menaxhohet, janë 17 veta, janë 20 veta, duhet të menaxhohet në mënyrë të personalizuar. Ju them, me pjesa e rënjes shpirtërore ka një ndikim të jashtëzakonshëm në humbjen e jetës. Pra, njerëzit, vëllezërit tuaj kanë qenë në dëshpërim, thotë. Po. Dhe ju ja veni, ja vendosni fajin kësaj gjendje të rënduar psikologjike pa qartësisë, do më i bie që ata nuk kanë qenë të informuar. Pa tjetër që nuk kanë qenë të informuar. Dhe Astriti thoshte është një, po nuk po kuptoj asgjë, është një, megjithatë unë nuk dua t'i referohem dhe thjesht fjalëve se nuk dua ta ngatroj pjesën
po themi emocionale, personale, me themi me linjën e menaxhimit dhe a ku e kam unë personalisht kontestimin. Duhet të bëj një pyetje që në Shqipëri nuk e di pse konsiderohet si pyetje e vështirë, ndoshta nga rriti i mortit që ne kemi. Por pse nuk kërkuat bërë një autopsi? Ndoshta mund të ishte edhe kjo një opsion, po goditja ishte shumë e fortë me një hershme, dy lezërve dhe duke, është shumë e vështirë në këto raste të vazhdosh, të hetosh, në një kohë kaj të shkurtër të marrësh këto vendime. Ndoshta mund të ishte edhe ajo një opsion, me gjitha të, unë kam përshtypjen që ajo del dhe nga protokolli i mjekimit që është bërë, dhe ajo një moment do kuptohet dhe do meret vesh. Prof, ju doni protokollin, doni me pa, nga dita A, deri në ditën X, kur ata ushtruan, dolen për fat keq, jo djallë nga spitali, se qëfar u kam bërë këtyre njerëzve. Kjo është ajo që ju kërkoni. Dhe për këtë, ju i shkruani letër Edi Ramës. Ju jeni njëri artikuluar, dhe keni një pozicion social, ju keni njoje. Pra, nuk jeni njëri, po themi, i periferis së shoqëris. Nëse kjo gjithë ndodhë me dikët tjetër, ndoshta s'do ishte marrë vesh fare. Por në këtë letër që ju kërkoni Edi Ramës, nuk kërkoni asgjë, as dëmshpërblim asgjë. Ju kërkoni që kjo histori mos përsëritet. Sa? Pra, në një farë mënyre, ju nuk e di ju a kanë thënë apo jo, po ktheheni në misionar. Sa? Ka përgjigje nga Edi Rama? Unë prandaj them në fund, them anglisht, pra duhet vepruar dhe jo reaguar. Pra ideja është që unë kuptoj dhe kjo më dhëm, njërë të jashtëzakonshme që argëhohet e gjithë koha për të dhënë përgjigje. Dëgjoj, pavarësisht nga debatet politike, unë... Keshje politike si njëri? Unë di një gjë, unë kuptoj një gjë, që nëse dikush po merret me problemi, po merret seriosisht, të jesh i sigur që kjo lexohet dhe nga të gjithë njerëzit dhe nga palët, nga gjithë shka tjetër. Dhe është e rëndësishme që në qofë se përvishën mëngë dhe merresh me të gjithë problemi, dhe në qofë se shikohet që të gjithë ta, po themi, unë e kam gjithmonë me këta personat të cilat thellohen, sepse nuk është, në fakt, Covid-i nuk është pjesa që ti fillon dhe merë oksigenin, Covid-i është pikërisht pjesa e komplikacionit. Dhe në këtë pjesë, dhe këta 20 njerëz, ta 17 njerëz, ta 90 njerëz, se qëfar të paktën të filloj transparenca, të filloj transparenca që qëfar po ndodhë dhe qëfar po i bëhet. Ti po shikon rastet i arzakonshme që jo vetëm që nuk ka asnjë letërsme, po ai është hedhur, thotë, është hedhur nga kati dhe vazhdoni thuhet familjarit që po vazhdojnë, po mjekohet në një kohë ku ai ka shkuar në morgë. E kupton, kjo është skandaloze. Pra një investim i jashtëzakonshëm për të mbajtur lajmin të mbyllur dhe për të menaxhuar të gjithë informacionin në një kohë kur ai tjetri ka mbaruar, ka humbur jetën. Kjo, ju vetë, keni shije politike, pozicion të caktuar politik? Unë jam pedagog. Nuk është se keni një aktivitet. Jo, kjo ishte pyetje thjeshtë se nga njëherë mendja shkon që jo njerëzit abuzojnë deri këtu, do në për hir të politikës. Shumë e thjeshtë, kam përshtypjen që ju keni konstatuar një lehtësit pa përbalushme, do thoshtë Emilian Kundera, ose një papërgjeshmëri, mund të themi ne. Dhe këto ditë të fundit po flitet shumë për fshehje të numrit të vdekurve, për gënjeshtrat hapura, për propagandë, do mënë. Kam përshtypjen se ju e thithni më mirë se sa unë këtë lloj situate. Shiko, që t'jemi sinqert, unë dua të qëndroj të pjesa, pra, mua më rastisi që duke hetuar problemin e vlezërve të mi, duke qënë dhe profesor në lëndë e menaxhimit, duke qënë dhe në këtë sektor, mund të lexoj, me ndoj më mirë, këtë situatë dhe bash dhe dalova që hargjohet një kohë minimale, ndoshta dhe as pak, për ta menaxhuar gjithë këtë situatë
pikërisht për këtë që thash. Pra, për ta mbyllur vetëm tek shefja e infektivit dhe për ta mbyllur deri aty dhe për mos a gjithë menaxhuar dhe për mos ta shtrirë tek gjithë profesorët dhe gjithë doktorët, të cilët janë aktor të jashtëzakonshëm në këtë proces, të cilët japin ndihmë të jashtëzakonshme pikërisht në këto komplikime. Dhe përveç kësaj, për të pasur mundësit, për të pasur një mjekim të personalizuar këta persona, dhe për të ndarë problematikën e thjesht, qofse të aqua e akshu, të njëmë, sepse doktori tha, edhe marja oksigenit, qofse fillon dhe mere në njërë pa kriter, dhe ajo godet dhe kryon një problematik të jashtëzakonshme në organizëm. Dhe pikërisht, kjo është ajo që unë dua të theme forë, që nëse do të ketë një menaxhim, pra nuk duhet të bijem në atë që të themi, që dhe në perëndim ndodhe një njëta gjë. Jo, sepse nuk ka blokim informacioni, nuk ka protokolle shumë të qarta, mjekimi, ka transparencë mjekimi, ka informim dhe njëkohësisht ka një marje me pacientin shumë më të mirë. E kupton, Keli, që në perëndim kanë probleme kapacitetesh, i transferojmë të intubuar nga një qytet 4 orë larë me 3 qytetit, dhe a intubuari në 20% të rast shpëton. E kupton se çfarë menaxhimi bën, pse? Sepse ai protokoll, atë pjesën e mjekimit, protokollin, ai e ka shumë të, natyrisht nuk po flas ndodh dhe në vende perëndimore se duhet kuptojmë ka dhe atje pjesë në provinca, ka dhe atje zona ku spitalet dhe nuk janë shumë apo kapacitete të jashtëzakonshme, por ne nuk kemi raste të një. Ne nuk jemi akoma kemi shkuar në 20, në 19, në 18 në rastet e humbjes jetës. Dhe nuk mund ta krahasojmë vetëm me një mbi popullim të jashtëzakonshëm dhe me emergjencë gjithkohon dhe nuk bëjmë asgjë për rastet e trajtimit që kërkojnë një. Pra, me sa kuptojmë, ju bëni sforcë gati-gati mbi njerëzore për mos të fajsuar dikë. Por ndërko, ju doni dini pse. Po. Pra, ju keni vetëm i pyetje, pse. Po. Dhe këtë ata nuk ju a thonë. Pra, ju do ishit të qetë, dhe ku flasë për ju, kam përshtypjen e gjithë familja. Qartë. Do ishit qetë në qovë se dikush ju thotë, okej, okay, i humbëm këta dy njerës, për fatë keqë dy vlezër, brenda 24 orëve, sepse. Dhe këtu pastaj fillon rëfimi. Ju këtë nuk e keni. Dhe përveç sa i kuptoj akoma, dhe pyet se unë kam tashti edhe një, kam shumë miq të mi, kam 3 miq tani që po vuajnë me njerëzit e tyre, kam një mike që e nisi në babaj në Turqi, dhe kjo, dhe akoma kuptoj që jo vetëm që nuk bëhet asgjë në menaxhimin, por nuk shikoj se edhe Turqia njoftoi pra që ne po merremi etj. Dhe i bëj pyetje vetes, çfarë? Si do të vazhdoj? Si do të procedohet me këta persona të cilët tashti janë në momentet kaq të vështira, sikur se ishin edhe vëllezërit e mi? Çfarë ndodh? Çfarë rrugë do ndiqet për shërimin e këtyre? Kush është shpëtimi? Kjo është ajo pjesa tjetër që më dhëm, sepse kjo minimalisht do vazhdoj, po themin e 2 muaj. Çfarë do ndodhi këto 2 muaj? Kush janë masat? Përveç e mërë, pra, ne përfshihemi emocionalisht dhe themi, dikush mund të thotë ashtu, po ja, po bëjmë, jo më jo, nuk është pjesa emergjencës është njëra anë, që ka një urgjencë, që ka ambulanca, që të çojnë në spital, të fillon merë oksi, kjo është njëra anë, ne vazhdojmë 7 muaj mbetemi vetëm në një veprim, që marim, edhe këtë, kemi normalisht, është problematika e vetë, po unë nuk po merem me këtë pjesë të parë, pra. Shikoj që do rritet një numër dhe një kohësisht do vazhdoj të mbetet një vëmëndje të emergjenta, ke COVID-34, që shumë mirë, është jashtë zakonisht mirë që bëtë, por pjesa e mjekimit të vërtet, e njërës me komplikacione që si që po shikojmë ka dhe personat të cilët janë shumë okej me pjesën e shëndetësore. Tani, po më vë në dyshim kapacitetin apo kurën? Jo, unë vë në dyshim mënyrën e menaxhimit. Pra, si po menaxhohet pandemia? Për mua duhet të ndodhi gjithë përfshirja e të gjithë mjekve, gjithë përfshirja edhe e pjesës edhe të familjes, edhe e pjesës spitalore, pra, dhe të marrin. Kjo smundje nuk duhet të trajtohet vetëm nga infeksionisti. Ju kërkoni që ata të shkojnë në konsulta, kardiakët,
neurologët, mjekët e veshkave, do të thënë grupe ke transparencë në mënyrë që të shohin të shohin që ky ilaç cilat janë efektet anësore që shkaktohen kështu me radhë. Ai të vërtetë që ju e thatë, po kaloj gjatë bisedës si Power Ray që shumica e të vdekurve nuk vdesin më nga Covidi, ata janë shëruar nga Covidi. Dhe rasti tipik është po e përmend për herë të dytë, edhe në i shenjë kujtese dhe respekti zotin Koçë dhe Voli, i cili nga Covidi ishte negativ. Por është pasoja. Nga pasoja që Covidi i la. Ju jetonit në i shpi, gjithë bashkë? Po, ne jemi në shpi tre kaqe dhe ishim se cili nga një kishim... Pra ju jeni familje e madhe, dhe më thënë, në mënyrën se si jetonit. Jo, jo, jemi ideja se cili në familje e qartë. Kuptoj, kuptoj. Se cili apartamentin e ti, dhe jemi në të njëjtën gjë që do të thotë që ata që kanë mbetur, çfarë kanë lënë pas dy vëllezërit? Një vajzë dhe bashkëshorten, secili bashkëshorten dhe ndërsa tjetri dy djem. Dy djem. Domethënë, i bi që ju do ta kaloni një mbasdite duke u takuar prapë dhe gjithmonë bëni një pyetje, pse atë? Dhe kjo do të jetë torturë, domethënë. Problemi që ndron këtu, pra, se dua ta them, nuk ndahet dhimbja, humbja e jetës ndodh të gjithëve dhe kjo është një proces që jemi detyruar ta pranojmë dhe është sfidë e jetës. Dhe nuk është unë nuk jam këtu për të thënë, unë kam një dhimbje të madhe. Unë jam këtu për të thënë që është një humbje jetë që ti nuk kupton dhe nuk kupton dhe gjën më normale, më të thjeshtë nga të gjitha. Ore, çfarë ndodhi? Dhe si precipitoi dhe mbetet në atë tymnajën që Covidi i merë, Covidi, po të ra, Covidi, o ke fatin të shpëtosh, ke fatin të vdetë. Që ndjen kur shë autoritetet që dalin televizor për ditë? Kjo është dhe një nga arsyet... Dhe sa herë në ditë vjen të thysh televizorin, tu e kam pëtë shumë të ishtë. Kjo është dhe një nga arsyet që unë besoj shumë që çdo njëri, me fjalë një shoqëri bëhet më e mirë dhe gjithçka, unë them, është mirë dhe zhvillohet në mënyrën e duhur kur secili në përditshmërinë e tij bën një gjë që shton vlerë në jetë. Kjo është sa cinike mund të tingëlloj ty që e prekur drejt për drejt nga kjo gjë. Të tingëlloj fjalit kërcënuese kanose që përdor her pas here X-i apo Y-i. Po, që t'jemi sinqert, një arsye tjetër që dalë është kjo, shikoj edhe njerëz të cilët kanë një profil publik shumë të mirë dhe njëkohësisht janë shumë besueshëm. Dhe kanë një uri shumë pak, nuk ju ka ndodhur, bile nga ata që kanë kaluar, Covid ka kaluar shumë mirë dhe shqyrë. Pra kanë kaluar me simptoma shumë dhe flasin shumë lehtë, e kalojnë shumë lehtë. Dhe çfarë është më rëndësishme, ai nuk të kupton, nuk e kupton as protestën time. Edhe ai personi që ka një qasje publike shumë të mirë dhe është shumë i besueshëm. Dhe kjo më vret më shumë, aq më shumë akoma një politikan apo një person i cili ndalon 98% tek pjesa e ecjes ti politike dhe nuk ndalon fare tek problemi. Problemi duhet të gjithë ta kuptojmë, edhe ai që e ka të lidhur këtë si unë, apo si dikush tjetër, po e kuptoj që po bëhet gjithçka, në fund do thotë, siç thotë çdo njeri, kaq, kjo bëm gjithçka dhe ndodhi, iku, dhe tashti, kjo është jeta. Pra, por, kur ti kupton që harxhohet koha kryesore me reagime dhe koha kryesore që ajo që do duhet të harxhohet pikërisht me menaxhimin e situatës dhe mos mbetjen e emergjencë dhe asgjë tjetër, kur ti e lën në emergjencë, të duket çudi dhe ky diskutimi im. Sepse vazhdon mbetjen, ne jemi në këtë kapacitet, po ndodh kjo, po ndodh ajo dhe ti nuk e kupton mirë dhe qartë edhe këtë, thash edhe mjekët mund të thonë, "Ore, për çfarë po thotë, ne po në spital." E vërteta është që nëse ka në çdo, edhe në televizion, edhe në çdo vend tjetër, nëse ka menaxhimi, nëse ka një integritet, një vizion, ai, nëse një person që e bën këtë gjë i bën të gjithë bashkë, ka integritetin dhe ka vizionin për t'i bashkuar të gjithë miqtë dhe për t'i thënë, "A do t'ja dalim kësaj gjëje?" Dhe unë mendoj që ka kjo është thelbi i gjës. Nëse dikush zbret dhe i thot, "Hajde të gjithë t'ja dalim." Dhe ata shikojnë tek ky njeri që nesër me të vërtet do angazhohen 2 muaj, 3 muaj,
do angazhohen të gjithë dhe në fund do të jetë të gjithëve kjo fitore. Po pra, po ky është koncept, kjo që thoni ju pak koncepti idealist, sepse me sa kuptoj unë, qeveria ose menaxherët e situatës kanë zgjedhë ndëshkimin. Dhe kjo është evidente, raportohen përpara numrit të vdekurve apo infeksioneve të infektuarve, raportohen gjobat. Pra, qeveria ka një mentalitet ndëshkus. Dhe duke ecur në bazë të logjikës së mentalitetit ndëshkus, unë kam frikë që duke mbetur ju pa pse, ju do arrini në përfundimin nesër pas nesër që vëllezërit nuk ju vdiqin, po ju avran. Nuk e di, ndoshta... Dhe do jetë gjithmonë përfundimi ka burë. Por emocionalisht, zëvëndëson pësen. Unë mendoj që është minimale të kërkosh të dish gjithë e curinë e gjithë sa gjithë ku bëhet fjalë për humbje jetë, nuk besoj se ka kërkesë më minimale se kjo. Dhe... nuk e di me qëfar tagri blokohet informacioni, kam përshtypjen që dhe në rast lufte, do shta ndodhë se ka disa urdhëra specifik, po nuk mundet mos kuptosh se qëfar ndodhi, si mund të humbi jetën një person dhe në mes të kryeqytetit dhe ti mos kuptosh asgjë se si precipitoi. Pa dashur të rikthejmë edhe një herë historisë, po si është komunikuar lajmi për humbjen e jetës së dy vëllezërve? Lajmi është komunikuar kaq ishte nga stafi, nga mjekët, ka dalë. Shiko, është komunikuar nga vetë shefja dhe komunikimi për ironi është shumë njerëzor, harxhohet shumë tashti skemin, por ti kupton që ai ka pasur shumë kohë që ka qenë në nivellet dhe ti kupton, ti vazhdo më pyetje, po mirë, po pse, po ne kemi marrë, po kësha vjen, po shtjo është ajo, dhe ajo thot zero mundësia dhe ti në fundë kupton që zero mundësia se i ka vdekur. Ka vdekur dhe brënda 2 ditë. Dhe ti nuk kupton se po pse, qëfa ka ndodhë, kur thot mjeku, edhe një bubrofen, edhe kjo, edhe ajo, atere, pra efektet anësore janë t'jash zakonqme, ose loj mjekime dhe ti, pytja është fare e thjesht, kush mori pjesë në këtë mjekim? Kush mori, infekcionisti? Kush mori pjesë në gjithë të pasoja, pra në arrest veshkash, në krizë kardiake, kush mori pjesë? Kush e mjekoj dhe si e mjekoj? Një person vital. Si e mjekoj? Qëfar ndodhi? Është shumë e thjesht. Dhe thash, në këto loj, në këto loj menagjimi ti nuk kupton, asepse aty ka një, aty menagjohet në një qark të shkurtër dhe ka ndodhur, unë e them dhe në letën time, vetëm tek, unë shikoj vetëm dy persona kryesor që janë, që kanë kohë për leadership, kanë kohë për gjithë shka tjetër dhe në thelb, do të kishin shumë kohë për të bërë bashkë të gjithë doktorët për të marrë pjesë në gjithë të gjë, kaq të rëndë dhe kaq të jashtëzakonshme. Mund vjen jashtëzakonisht keq, ju jeni përpara një pyetje e cila nuk e di se kur do marrë përgjigje, por uroj që këta të kuptojnë që me të vërtet dy vëllezërit tuaj kanë vdekur, por jetët e tyre vazhdojnë tek ata që kanë lënë pas. Pra në i farë mënyre, ne kemi mision të jetojmë edhe jetën e atyre që ju ndërpre. Por kjo jetohet më mirë, jetohet më në paqen që ofse ju merë një përgjigje. Shumë e thjeshtë. Juve duhet ju thonë protokollin si është bërë, si është nuk është bërë kjo punë, tjera me radhë. Pastaj, ju e keni këtë drejtë, apo jo, të dini? Pa tjetër që e kemi se kjo është një drejtë që ka format e saj që por ideja është se sa e di që fa më të meron kur guxojnë dhe nuk jo japin juve përgjigjen që keni akses, keni mundësi, qëfar përgjigje mund të pres
dikush që është në një zonë më të humbur ose që bën një profesion më të thjesht dhe që nuk i ka këto lloj mundësish. Guximi i madh është apo? Keli, ajo që është më e rënda nga të gjitha është këtu. Mirë në fund, por në momentin që ti mund të ndikosh, unë gjithë problemin e kam në fazën që ti mund t'ja fitosh jetën. Pra, në momentin që ti mund të ndikosh dhe të kuptosh që po precipiton situata, atë moment ti të kesh orë pas orë, ti të kesh informacionin e saktë. Jemi në këto tregus, jemi në këto vlera, po, pra, ideja nuk është ti të marrësh, ne do t'ashërojmë, ne do... Ideja është që ti të kuptosh që po i bëhen gjërat e dura dhe po meret i vendimi i dur duke marrë mendime. Ne e dim shumë mirë që një konsult bëhet në ambulancë për një rast të thjesht dhe mblidhen 3 mjekë. Kjo është normale, jo më në një rast të kësaj natyre që është nga më të vështirat komplikacionet dhe nuk është aty një konsult mjekësh kryesor të zemrës, të mushkërisë, të mëlçisë, të gjitha. Kjo është minimale, është minimaliste dhe pastaj vjen e dyta, koha që argjohet që ai bie psikologjikisht dhe bie tërshti shkon në zero dhe e treta, a janë mundësit e duhura për t'ja bërë, se mund të thotë dhe mjeku, po ndoshtë aty në atë vënd, nuk janë pajisje dhe duhura që t'a zëm, unë nuk di, që qa mund, pra gjithë kjo, pse nuk bëhet e gjitha kjo t'aspo, po ne kemi mundësime, bëjmë të, komplikacione dhe kse i shërbejmë në këtë formë, dhe të kjo është gjithë shka që unë kam të kuptosh, se qfar mundësie kemi, qfar po ndodhë dhe qfar mund të bështi. Profesor, shumë faleminderit. Nuk e di se sa mund të këshëllojnë fjalet, por mundohem të kuptoj në sa më shumë kam mundësi dhe kapacitet emocionale halin të ujtë, dhe shumë fare nga shpia, nuk di që të them tjetër. Faleminderit. Uroj që Edi Rama të ketë pakët, biseda i eshe, ose të pakët në dhe e thonë, dhe të detyroj di këtë ja përgjigjen nëse vetë e ka burërin të kthej, do ishte ako më mirë, por të paktën të japi përgjigje. Janë njerës cilët ka nevoj për një përgjigje dhe këta janë jo nën shtetasit e ti, janë qytetarët e ti vëndi, të cilët mirë apo keq e kanë votuar ose jo, por paguajnë taksat që a i të rria tje dhe të mbretëroj. Kaq është borç personal që kanë dhe e familje Osmani, Edi Rama, jo të tjerë. Faleminderit njërë. Ne do të bëjmë një shkëputje fare të vogël dhe pastaj do flasim për mësimin online.